Nëse jemi gati mund të fillojmë. Dhe përshëndetje për gjithëve. Faleminderit përfaqësues të media. Sot kishim ndërë dhe kënaqësinë që e pritëm në vizitë kryeministrit të Kosovës, zotin Haradinaj. Për neve ishte një ndërë sepse dita e parë e punës viti 2018 ishte vizita e kryeministrit në zyret tona. Kjo tregon që kryeministri dhe qeveria e Kosovës është duke kushtuar në si arsimit dhe është duke futur në prioritet arsimin që është diçka të jetë e rëndësishme si fushë në Kosovë. Me kryeministrin diskutuam sfidat dhe punët që na presin në 2018 dhe kemi shumë punë për të bërë, shumë sfida për të bërë, sepse mendojmë që duhet ta ndryshojmë gjendjen e arsimit që kemi. Në kuadër të shumë temave që diskutuam dhe morëm në përkrahje të jashtëzakonshme në kryeministri, veçantë diskutuam çështjen e PISA 2018, për një test që presum në muajt në vazhdim që ta kemi një dinamizëm të punës, në mënyrë që të jemi sa më të përgatitur në mbajtjen e testit final që të jetë dikun ka fundi prillit dhe fillimi i majit. Ne njoftuam kryeministrin për detajet e komisionit PISA dhe angazhimet tona të përgjithshme për punën dinamike që ne do ta bëjmë deri në këtë datë dhe morëm përgjegjësi të mëdha që ta bëjmë maksimumin që vërtet kësaj radhe të dalë më mirë se sa që kemi qenë në testin PISA 2018. Kryeministri na zotu që të da këtë përkrahje maksimale për neve dhe në çdo aspekt me kabinetin e tij do të jenë përkrahje neve deri në ditën e mbajtjes së këtij testi. Pra dhe njëherë ishte respekt dhe nder për neve që ishte kryeministri në zyret tona. Kryeministri të falenderoj shumë për këtë mbështetjen që na dha dhe për këtë mundësi tona që ne të jemi të lirë të punojmë që vërtet kjo përgjegjësia jona të tel me rezultatin e fundin e mbajtjes së testit. Faleminderit ministër. Nderuar ministër, ashtu si edhe pata rastin pra dhe njëherë ju uroj fillimin e këtij viti të punës ju kolegëve nikosisht gjithë mësimdhënësve, kudo që janë fëmijëve tonë, nxënësve pra edhe prindërve. E vërtetë është se gjendja në arsim nuk është e mirë. Pra, për këtë pajtohen gjithë. Në arsim ka plot punë, shumë punë, është prioritet i qeverisë. Kemi qenë jashtëzakonisht ngarkuar me çështjen e energjisë edhe na ka marrë shumë punë. I kem kushtuar rëndësi edhe i vazhdojmë i kushtu shëndetësisë, për fokusimi në arsim do të jetë i vazhdueshëm gjithnjë dhe ta keni përkrahjen tonë. Nëse dojmë me identifikue temat cilat janë ose ku janë problemet në arsim, do të ishte edhe njëherë një kohë gjatë, një listë e problemeve. Tani jemi me një temë më konkrete, ka të bëjë me testin PISA, pra me vlerësimin që është një vlerësim i nivelit ndërkombëtar, edhe i cili ndodhë në këtë pranverë, pra dikun prillit, fillim të majit. Jemi të interesuar që ta marrim seriozisht, që ta dim peshën e këtij testi, edhe që të del e vërteta, të del niveli i vërtet i asaj se sa janë zot ku kam rrije mësimdhënësja në raport me këtë test vlerësimit. Edhe këtë e biseduam sot, do të jemi bashkë, një pjesë e përgjegjësisë e madhe vjen për kryetarët e komunave, për drejtorët e drejtorive të arsimit në komuna, edhe zbret deri te mësimdhënësit, edhe të nxënësit. Pra, ishte kjo tema, në këtë temë do të rrimë së bashku. I kemi edhe shqetësime tjera që kanë bojnë me arsimin, sidomos fillor, po flas, po edhe të mesëm, jo për arsimin e lartë, ka të bëjë me sigurinë në përshkolla, pra nuk është në rregull që në ambjente e shkollës me ku u gjet njerëz që as janë nxënës, as janë profesor, s'kan çka lypin në këto ambjente shkollave. Ato me pas një rregull strikt, kush ka drejt edhe kur me qenë në shkollë ose në bord shkollës, këta do ta bisedojmë bashkërisht. Edhe kemi situatën e narkotikëve në përshkolla. Pra të fëmija, kjo është kompetencë ma shumë e Ministrisë Rendit edhe mekanizma të tjerë, për kundër përmirësimeve ende vazhdojnë problemet, pra ende vazhdojnë me qenë të ekspozuar fëmija e Kosovës në përshkolla, ndaj atyre që shpërndajnë droga ose ndaj drogave, edhe këtë do të trajtojmë me seriozitetin më të madh, pa kushdo që duhet me dhënë llogari për këtë do të jetë. Nuk do të lejojmë edhe herë përsëris
me ministrin e kemi biseduar edhe me ministrin e rendit edhe me gjithë. Nuk do të lejojmë që fëmija jonë me qenë rrezikuar në shkollë. Kur e dorëzon prindin në shkollë është në përgjegjësi tonë. Kur e ka prindin në shtëpi, pastaj ndryshon përgjegjësia për të jemi bashkë. Ministre, faleminderit për kohën, për juve, faleminderit për kolegëve pashtu. Kryeministër, përveç sindikatave tjera, edhe sindikata arsimit ka paralajmëruar greva për muajin janar, pasi që nuk e pranojnë rritjen 4% të pagave në sektorin publik. Po ashtu e quajnë edhe ofenduese që qeveritarët rritën paga deri në 100% dhe kaq atyre vetëm 4%. Pra edhe sindikata tjera që kanë paralajmëruar greva. Çfarë do ndërmerrni që të mos përballemi në fillim të këtij viti me një situatë që kanë quajtur ata trazira sociale për vendin. Dhe për juve, ministër, një pyetje, e keni përmendur se e keni formuar një komision i cili do të vlerësoj qëndrueshmërinë e universiteteve publike. Nëse mund ta dim dhe keni thënë se keni ide që të ketë vetëm 2 universitete publike. Ku do të dihet se sa universitete faktikisht do të mbesin? Dhe a besoni se do të rritet cilësia në arsim nëse zboglohet numri i universiteteve? Por edhe një pyetje tjetër, keni thënë media se keni bërë një kërkesë që të shtyhet afati i testit PISA. Megjithatë në shkurt vitit kaluar, ministri Arsim Bajrami ka njoftuar se kanë aplikuar që të mbahet testi PISA këtë vit dhe natyrisht organizatorët e PISA-s nuk janë fajtor se shteti ka dështuar që të mbahet testi PISA në kohë. Si e keni menduar këtë? Rritja e pagave 4.6% është kuadër premtimit elektoral për 30% rritje në këtë mandat. Këta e mbajnë këtë premtim elektoral, po ashtu në këtë premtim kemi thënë që do të arrijim edhe kualitetin. Edhe rritjen e kualitetit nuk do t'i falim kërkon që se kryejnë punën e vet. Dohon as mësues, as profesor, as kërkon këtë vend, as gjyqtar, as mjek kërkon. Rritja e pagës për shefin e qeverisë dhe ministrat është një vendim politik i atyre që i kanë përgjegjësi, por që s'mund të hynë njëjtën kategori me rritjen e pagat krejt sektorin publik, se ka rangim për paga në gjithë sektor. Pra, premtimin e dhënë elektoral do ta mbajmë. Edhe do ta tejkalojmë. Pra, nëse vetëm 4 herë 5 rritet %, i bjen 20. Po sa herë që rrit 5, herën tjetër nuk është më 5, se rrit edhe tek 5. Pra, kalojmë 30% e premtuar. Kjo është përgjigjja ime për sindikatat. Pra, premtimin elektoral po, njëkohësisht edhe kërkesën për llogaridhënie, po do t'i interesohem. Për trazira, bojmë trazira kur dojmë, se vendi jonë është, po kështu është vendimi i qeverisë dhe i imi, sa jo mund. Do të faleminderit për pyetjen, besoj që i kemi të gatshëm përgjigjen sepse kanë ardhur më herët tek ne. Fillimisht lidhur me komisionin për vlerësimin e qëndrueshmërisë së universiteteve publike, ne kemi thënë kemi formuar një komision. Faktikisht komisioni është pothuajse në finalizim të punës. Ideja e këtij komisioni është që të bëjnë një vlerësim të qëndrueshmërisë dhe cilësisë të universiteteve publike. Dhe në ndërkuadër të vlerësimit ne kemi thënë nëse vrem që nuk ka cilësia në nivelin e duhur dhe qëndrueshmëria e atyre vjen në pyetje, atëherë këto universitete mund të shndrohen në fakultete përkatëse të 2 universiteteve në Kosovë. Pra nuk është bërë fjalë se kemi sqaruar disa herë në media këtë çështje, nuk bëhet fjalë për mbylljet e fakulteteve, por vetëm për shëndrim në kampuse të 2 universiteteve në Kosovë që mendojnë pikërisht në ngritjen e cilësisë. Çdo veprim që ka të bëjë me ngritjen e cilësisë, ne do të marrim vendim dhe besoj që edhe kryeministri është shumë i interesuar në përkrahjen e drejtimin që konsideroj që është ngritja e cilësisë edhe në nivelin universitar. Kjo ishte ideja e këtij komisioni dhe besoj shumë shpejt ne do ta finalizojmë punën, që pastaj do ta diskutojmë edhe me qeverinë e Kosovës si do t'i çasim problemet e universiteteve. A vjen ka marrë vendimi varet nga agjenda e qeverisë, por unë besoj që deri ka mesi janarit finalizohet raporti i këtij komisioni dhe pastaj këtë raport do ta diskutojmë së bashku me kryeministrin dhe kabinetin e kryeministrit për të ardhur të një vendim sa më i mirë në drejtimin e vetëm që cilësia në pjesën e arsimit universitar publik të nivelin e duhur. Sa i përket pyetjes së dytë, kërkesës zyrtare, ne në fakt kemi diskutuar me komisionin PISA, nuk ka qenë ideja që të largohemi nga testi, por ne jemi mobilizuar shumë, kemi një komision tepër të përgjithshëm tani dhe kemi menduar që nëse do ishte mundësia që të shtyhet për 1 vjet, ne do të ishim shumë më të përgatitur
Kjo ka qenë ideja e kërkesës. Mirë, por rregullat e pisës nuk lejojnë shtyrjen një vjeçare, pra kërkojnë vetëm tërheqje deri në vitin 2021, dhe nga kjo ne tani jemi të vendosur që maksimumi ta bëjmë deri në muajin maj që të jemi sa me rezultate pozitive. Dhe një pyetje tjetër, ju folët për gjendjen e arsim, por më intereson qeveria e Kosovës, a keni paraparë konkretisht që të rrit një buxheti për Ministrinë e Arsimit në mënyrë që në gjithë Kosovën të aplikohet mësim tërësor, që ministri ka paralajmëruar po më parë që të moderat 300 milionë euro për këtë gjë. Ne me ministrin jemi rregullisht komunikim, edhe në takimet qeverisë dhe bilaterale një me një. Realisht nuk është rëshi që arsimit i apim rëndësi, pra e ka peshën e madhe si temë, dhe nuk është rëshi se ditën e parë jemi tu të këtij viti. Kemi qenë për e qujnë emergjensë për situatën e energji, edhe jemi detyruar një pjesë të madhe të kohës me edhanë. Tani në këtë vit jemi me arsimin shumë, me shëndetësinë do vazhdojmë me qenë, du t'i lojmë produs, edhe trepqës do t'i kushtojmë rëndësi, se edhe ashtu e i pak kohë. Po numri i zëvësministës nuk e di sa janë në arsim, sa janë ministrë? 4 i kemi. 4 zëvan se janë. 2 për tyre diskutun, tjerë tja. Tema ishte ajo që nga boni me pas piset. Sa i përket buxhetit për arsim, edhe rritjes buxhetit edhe ndërimit qendjes pa me shku në një ndërim, nëse është e mujshme, atë planifikimet i bën ministria, kërkesat i bjen atë sa janë të mujshme, na do t'i përgjigjemi. Mirë po menaj që ka diçka që mundet me u bo edhe në këtë buxhet. Unë e di që ka që nuk janë qasë përpik mësues arsimtar në orë nështë. Mungojnë kaj herë. Më ndohë me herë dhe lujnë ma shumë shah. Se sa e parafame, pauzan mes 2 orëve, me këtas që më ka ja hubi mundin atyre që punojnë shumë, i kanë eduku breza. Unë e di që në për të shkova pak ma lagë, pak ma topta. I bojnë të ndrime vashë që aty e kryjnë të qyshë, se ftafta është ta s'podi arsyna tjera. Si qari do të ndryshon kjo Kosovë. Unë se kam këtë votë, kush ma qëtë votën në fond kush ja. Unë e kam çkandohë me një ashtë këti veni. Kemi mu përbalë, si kur jem përbalë me do tema tjera që i kem kry, kemi mu përbalë edhe me këtë gjendje. Pra, duhet ta kupton se cili që kemi hynë obligim. Nuk është në rregull fëmija janë me dalë më i dobë, se sa çdo kush në janë edhe me një dallim të madh. Në pisë. Pas ka logjik është, diku do ka ngecë. Nëse e shohim si ka ardhur deri këtu gjendja, mirë, po hajde ta ndrojmë. Nuk po lypim fajtor sot, po lypim rezultat. Përveç të isha proncu qëta se tot një përgatitje për me një përgjigje. A shumë kryeministër fakje? Nuk, konvjetes nuk është nështë për u para kohën me u deklaru. Unë besoj që edhe dhe ministri edhe gjithkush në Kosovë ka respektin për konvencionet të arsimit lartë, janë tonat, janë të mija jonë, janë buxheti i Kosovës. Nga momenti që këto janë themelue, është tash me pasue për ka jam ateme, edhe infrastruktura nevojshme, edhe përkaja buxhetore, edhe çdo gjë tjetër, hetohet në farë dileme në ndërkohë, duhet t'i analizojmë mirë para se të veprojmë, se nga njëre pa të në kujdes, nuk po mrime edhe në përgjithme. Faleminderit shumë, media dhe juve urime ky vit që ka fillu kohë i marë për ju që. Vitere mirë.